Presidenti i Republikës Ilir Meta fton kreun e Partisë Socialiste Edi Rama dhe atë të Partisë Demokratike Lulzim Basha në takime për të diskutuar për situatën politike në vend. Por ndërsa Rama për shkak të angazhimeve në fushat i përgjigjet se nuk ka kohë për një takim të tillë gjatë ditës së njëjtë. Basha mësohet si është përgjigjur pozitivisht ftesës dhe ka konfirmuar takimin në orën 9 të paradites. Ftesa u mësua mbrëmjen e së mërkurës, kur pasi kabineti i kryeministrit Rama kishte shprehur pamundësinë e këtij takimi. Vet Rama bëri publike ftesën e kabinetit Metës, dërguar kabinetit të tij dhe i ktheu dhe përgjigje vet në rrjetet sociale. Për shkak të fushatës elektorale që po zhvillohet sipas dekretit presidencial, ku 30 qershori është përcaktuar datë zgjedhjesh, kabineti im ka konfirmuar telefonikisht pamundësinë për këtë takim. Por me që Ilir Meta vazhdon të luaj letrash, ja dhe me shkrim, kemi zgjedhje, jam i zënë, përfundon postimi i kreut të ekzekutivit. Pas ti mesajji ka ardhur edhe një njoftim nga presidenca ku saktësohet se duke që në dijeni që Zoti Rama është i zënë me takime, presidenti do tjetë e inte në zyrë nga ora 5 deri në orën 13, duke pritur sërish që kryeministri të gjejë kohë.